Si mund ta kuptoj, vallë, nëse unë kam të bëj me magji apo jo. Normal, në kohët e fundit njerëzit shumë vuajnë nga disa simptome të magjisë apo nga magjia e cila është e përhapur në një vend ku përhapet ignoranca. Vërtet shtohet magjistarët, shtohen domethënë magjitë dhe shtohen llojet e sehrit dhe magjisë. Normal, magjia si magji është ekziston. Allahu subhanahu wa taala e ka cekë në shumë ajete të Kuranit, e ka cekë në suratul Bekare, që ka ardhur për sehrin e cila është ndarje e burrit prej gruas, edhe ka quajtur se ai i cili mirret me sehrin është më thonë në mos besimtar, se kërë ka përshkujtër Allah subhanu tala, ka thonë, oma ju allimeni min ahadin, hatta e kule, inë me nahnu fitnetën, fele dhe këfur, kërë ja kanë mësuar ata sirin, kanë thonë, mësë mësojni se ne një sprov për juve, dhe aji që e mësojnë këta, ka bo kufrë, dhe më thonë, të me bo kufrë, njërë dhe të bënë mos besim, pas taj të mësojnë dhe më thonë sihrë. Pas taj në kohën e Musës a.s. që është bua jo, ju khajilu i lehi ka në të sa, i parafitirohet ati se i ndodhë dhe shka paralitet si ndodhë. Sihrë normal e ndodhë. Do më thonë mund të kapë, ashtu si që ka kapë edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo ka qenë një për më në tregu neve se ka ndonjëherë Allah subhanahu wa taala sprovon besimtarin. Një është që ta ngrit ndërgjegjet larta, e dyta t'ia fal mëkatet besimtarit dhe t'ia sprovon imanin, besimin e tij. Dhe po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një person i cili është pranuar duaja, megjithatë Allah subhanahu wa taala e ka afazu 3 ditë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam 3 ditë ditën edhe natën e ka lutur Allahun subhanahu wa taala, derisa ka ardhur Mikaili dhe Xhibrili i kanë treguar se është bosi është bon filan të domethënën pusin edhe është nxjerr domethënë sehrri dhe është shëru problematiku. Njeriu normal për disa simptome vosh kur njeriu ndjen domethënë nxehtësinë në lukth, domethënë ka nxehtësinë në lukth edhe i duket se vazhdimisht ka dhimbje të lukthit. Ka dhimbje të kokës të shpesht, dhe më thonë natën, ditën, vazhdimisht, dhe më thonë qofta i sëmur apo jo i sëmur, vazhdimisht ka, dhe më thonë, dhimbje në kokë. Pastaj, dhe më thonë, në mes shpatullave ka një dhimbje, apo një plokshti, apo një lothësi, e cila e ndjenaj duke mos pasas një punë, dhe më thonë, në qohët, në mëngjes e ndjen vetin të lasë, të këputur, e kështu më radhë. Këta janë disa simptome që njeri ju mund të ketë sihrë, po do ta dim se edhe sihri edhe msyshi janë dy elemente të cilët janë të ngjashme njëra me tjetrën, është një vijë shumë e hollë mes tyre. Pra ato nëse ndokush për njerëzve i djersiten edhe durt, edhe ndjen plokshti në krahërorat e tij, ndjen domethënë apo i fryhet barku i tij ko pas kohë pa kur një farë dhimbje, këto janë disa simptome të cilët do të thotë janë prej simptomeve që njeriu është i smur. Por për ta vërtetuar ata më së miri është që të bën një rukje, një kontroll, domethënë një të Kur'anit, të ndëgjon ajetet e sihrit apo të një person i cili është i veçantë për i cili mirret me rukje, që t'ia bën një kontroll të rukjes dhe ta shesë se nëse ka ndonjë reagim, atëherë vërtetohet se personi është i sëmur, për shkak se ne nuk kemi xhinxhi të cilët i dinë njeriu, po bën përmes leximit Kur'anit, atë dalin simptome ose i frihet barku, ose fillon t'i dhomë koka shumë, ose fillon t'i dhomë lukthi shumë dhe ka, domethënë, syra të ndryshme. Për shembull, domethënë rritet dhimbja që po rritet dhimbja që e ka pas më herët, ose për shembull nëse ka sihrin me të hangur apo me të vimë atë rrjell atë. A nëse është për shembull sihri i lidhur në nyje, siç ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që i ka ndodhur apo sihra të ndryshme, atë domethënë normal sipas simptomeve, se ka simptome të shumta. Për shembull, nëse është ai person i cili është i smur prej msy, prej sihrit i cili është te frik bejnë merr i vëzodit, që është nda burin prej gruas. Siç pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për shkruan thotë se ka hi tek familja e vet, ju ka duk se ato bë diçka realitet nuk ka bë. Ju ka parafitiru se ka bë diçka realitet nuk ka bë. Edhe kjo ndodhë të kënjërzit e cilët kanë sihër që ndarën burin për gruas, për shemë për një herë rikë një konflikt shumë i madhë, për disa fjalë shumë të im të abot, fjala shumë e madhe, për një herë ndoshta nuk i ka bo asgjë, urejnë burin gruen, apo gruja urejnë burin, apo burin ndoshta e shef në një fotografi shumë të shumtuar gruan, apo gruja të njëtën kohë e shef burin të shumtuar, nuk ka mundësi, dhe më thonë, të bënë marrëdhënie intime me gruan e ti, ka probleme gjatë jetës ti, dhe më thonë, këta janë disa simptome që ndoshta janë simptome që njeriu është i sëmur prej sihrit. Për thash, sihrat janë të lloj-llojshme të shumta. Më e mirë është të kthehen tek ata persona të cilët mirën me rukje dhe nëse i ka disa simptome të bën një kontroll të rukjes, në emër të Allahut subhanahu wa taala, lutim Allahun azza wa jalla që të shërohet nga kjo dhe të pastrohet. Edhe një nën pyetje, o xha, si mund të ndrohemi nga këto preventiva të kësaj? Normal, çka thon pejgamberi selam, el wiqayatu khairun min el ilaj, mbroja është më e mirë se ilaçi. Për shembull, prej haditheve që kanë ardhur pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
se pejgamberi alayhi salatu wassalam na ka porosit vazhdimisht që ne të jemi me abdes. Ai njeriu i cili është me abdes, realitet do të thonë shejtani nuk mund të i afrohet, për shkak se uji është që e shkim zjarrin, e shejtani është i krijuar prej zjarrit. Pastaj pesë kohë të namazit që e fal njeriu e përfaqëson besimin në Allahun azza wa jall. Pastaj duaja e dhikri i mëngjesit dhe dhikri i mbrëmjes, e cila vetë është quajtur husnul muslim, pra mburoje e muslimanit, që muslimani vazhdimisht e mburon, pra dalja nga shtëpia, hyrja në shtëpi. Pse ne për shembull e bëjmë duajm para se të futemi në banjë, që Allahu subhanahu wa taala na mbron nga xhinet prej meshkujve dhe prej femrave të cilët ngjiten në banjë. Pastaj pse njeriu kur del prej lavatorës ose gufranit, pse o Zot më fal se nuk kam pas mundësi të përmendin gjatë kohës kur kam qenë banjë. Edhe dalën nga shtëpia dhe veshjet to e rrobave të reja. Pse? Qëllimi është mos të mbyret në sysh. Domethënë çdo apo një posalin të një fëmijë dua, për çdo sen ka dua. Çka janë këto duaja? Duaja për ta mbrojtur domethënë njeriu. Pastaj dhikri i mbrëmjes. Pastaj leximi i Kur'anit, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ikra suratul Bekara, lexoni suratul Bekara, fa inna akhdaha baraka. Me lexu suratul Bekara në shtëpi ka bereqet. Wa tarkuha khasra. Edhe lënia e surës Bekara mos leximi i saj është nënshmim për atë shtëpi, për atë familje. Wa lan tastati al batala, edhe nuk ka mundësi se herbaza të dominojë në atë shtëpi. Në shtëpi të cilët lezohet surtur Bekara. Pastaj ka ardhën dhe më hanë transmitimin që është ajetul kursia. Dhe më hanë që ishka ardhën në transmitim se Buhari radiallahu anhu një ditë për ditëve e ka rujtë në pasurin e musliman dhe ka ardhën një vjetë si ka vjetë njëherë. Ka thonë më lëshu e ka lëshu, ka thonë si jam shumë i varur. Pastaj për ditë për streti ka thonë jo vallahi tash vetë se kam të çutë pejgamberin sa nuk të lëshoj. Ka thonë un nëse tregoj diçka të të më lëshosh, un jam shejtani dhe kum artë të vjedhi. Nëse ti e mëson çka dua dhe e thu çka dua, asnjëherë nuk do të kesh kontakt me shejtanin, domethënë shejtani nuk ka mundësi të ta afrohë. Ka thonë sa Allah shajo, ka thonë ajetul kursia. Pastaj ka ardhën domethënë emën e rasulit që është dy ajetet e fundit të surrës al-Bekare. Pastaj ka ardhën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bërë domethënë tre herë kulu vallahi felekin edhe nasir, edhe e ka fritur trupin. Kjo shkon që mos keset prekje, nxitje, citje për shejtanin edhe po ta ket një ngasmim, ta ket një gjumë domethënë të rahatshëm. Me njëri i cili është i mbrojtur me dua dhe është i mbrojtur me namaz, me abdes, nuk ka mundësi të afrohet, do të thotë shejtani, përposa i afrohet atyre njerëzve të cilët vazhdimisht janë të zbras nga ibadeti, zbras nga përmendja Allahut subhanuhu, zbras nga namazi, nga abdesi, nga dhikri, nga leximi i Kur'anit, atëherë normal që gjen boshllëkë, gjen sprastinë edhe shejtani normal mundohet që të lundë dhe bën vepra të cilat domethënë njeriu e mërzit. Allahu te.